Leonora publikon fotografi me dallom me shuqen e soj, ka një arsye të fort. Këngëtarja e njohur Leonora Jakupi është shumë e dashur për publikun. Ajo u bë pjesë e skenës në moshë shumë të re dhe gjithmonë ka qenë një ndër të preferuarat e publikut. Ajo vazhdon të jetë aktive në rrjetet sociale duke treguar për jetën e saj. Leonora sot ka publikuar një foto ku shfaqet e veshur me dallom, ndërsa shoqëruhet nga shoqja e saj, Valbona Dibra. Urime ditëlindjen shoqja jem, Valbona Dibra, ka qenë përshkrimi që Leonora i ka bërë fotografis. Ka zbukur, po duken të dyja së bashku. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.